Uroj për të gjithë familjarisht që t'jeni sa më mirë në këtë periudhë vështirë dhe njëkohësisht që ju t'jeni kthyer nga pushimet tuaja me të gjithë energjinë e nevojshme për të nisur sezonin e fundit të këtij mandati të vështirë dhe posaçërisht sfidues për të gjithë ne. Sepse sezonin e sapo kaluar, ne u desh të përballemi edhe me një tërmet shkatrus, edhe me një pandemi globale që vazhdon, hathuas s'na dilin, s'na tepronin sfidat e punës son në 360 gradë, në kthesën e fort ku e kemi futur Shqipërinë për ta nxjerrë në një lartësi të re. E kam kujtuar shpesh këto kohë kryeministrin britanik Harold Macmillan kur e pyetën se çfarë mund ta nxjerrë qeverinë jashtë kursit të saj. Disa thonë se pyeti një gazetar, disa tjerë thonë se pyetjen ja bëri John Kennedy, por përgjigja e tij ishte ngjarjet birë i dashur, ngjarjet. Dhe tërmeti dhe pandemia nuk janë ngjarje dosido. Po janë nga ato ngjarje që tundin tokën në këmbët e një vendi të tërë dhe jo më të një qeverie. Por unë nuk e solla në hyrje të saj fjale shprehjen e famshme të Macmillanit për të vazhduar me një përshkrim heroik të përpjekjes në fakt të jashtëzakonshme që ka bërë qeveria jonë, me mbështetjen e çmuar të grupit parlamentar natyrisht, për të përballuar pasojat e lëkundjeve të tokës nga këto dy ngjarje. Sot nuk jemi mbledhur për këtë. Këtu jemi mbledhur që t'ju ftoj në një reflektim të thellë, por të shpejtë, të cilin sot duhet që ta nisim për ta kryer në javë të ardhshme bashkarisht, se cili individualisht dhe së bashku në grupe më të vogla, një reflektim për si do ta vazhdojmë për pjekën tonë në çdo drejtim, si skuadër dhe si individ, në rolin që se cili ka, dhe si do ta kurorëzojmë të mandat me bindjen dhe me besimin e nevojshëm për të merituar nga bashkëqytetarët tanë një mandat tjetër, të tretin radhazi, për të parën herë në historinë e Partisë Socialiste, po dhe në historinë e Shqipërisë pluraliste. E po nis nga vetja dhe jo pa qëllim publikisht me zot lart, atë që në fakt jam mësuar ta bëj me veten rregullisht dhe kam bërë edhe së fundmi, por më shpesh. Çfarë duhet bëj unë më shumë dhe më mirë në këtë sezon për të merituar me bindje dhe besim respektin atyre që mbesuan të bindur privilegjin e madh drejtimit të shtëpisë sonë Shqipërisë 3 vjet apo 7 vjet më parë. Shqiptarët, shumica e tyre e kanë të qartë që nuk e kanë sot për sot një kryeministër më të mirë, po a jam unë kryeministri më i mirë që unë mund të jem për ta? Po ju, se cili për jush, a jeni deputetët më të mirë që ata mund të kenë? Sot për sot, në territoret ku ju kanë zgjedhur 3 vjet më parë, a është kjo që kemi bërë deri më sot, se cili për nesh dhe gjithë bashku, më e mira që ne mund të bëjmë për ta? Më e mira në vetvete, kam fjalën pa e krahasuar me alternativat që ata kishin para 3 vjetësh apo që kanë hë për hë, sot për sot. Shqiptarët sot nuk e kanë një alternativë më të mirë se sa mua dhe sa ju që na vunë në krye të vendit 3 vjet më parë. Këtë ata e dinë,
shumica e tyre nuk e diskuton, por kjo sot s'më mjafton fare dhe atyre jo që nuk ju mjafton.